Nga transmitimet të ndryshme se Othmani radiallahu anhu e ka lexuar Kuranin brënda një nate. Të gjithë Kuranin brënda një nate dhe në një rekat të vetëm. Në një rekat të vetëm, vitrin e ka falur me Kuranin. Të gjithë, nga fillimi deri në fund. Thot Ibn Hajar, Allahu më shiroft, është transmituar nga transmitimet të ndryshme dhe të sakta se Othmani ibn Affani e ka lexuar Kuranin në një natë të vetme, në një rekat të vetëm. Dhe nuk ka falur veçti. Allahu qoftë i kënaqur me Othmanin, i cili punoi me fjalën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, më i miri nga ju është ai i cili e mëson Kuranin dhe u mëson atë të tjerëve. Dhe kur lexonin sahabët fjalën e Allahut lartësuar, i cili thotë: "Amman huwa qanitun ana al-layli." ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه كل زوني في الله لا تسوى نتسيل ثوت أي إتسيلي أشتي برولور para zodit të ti dhe gjatë natës natën e ti e kalon me Kuran e kalon duke u falur në këmbë apo në sejdë ky njeri thot ka droj friksohet nga ahireti nga dënimi i zodit dhe gjithashtu shpreson mëshirën e Zotit. Sahabët e nderuar, si Ibn Umeri dhe të tjerë veçti prej sahabëve dhe tabiinëve, thoshin që ky ajet ka zbritur për Othmanin radiallahu anhu. Pra një ajet i zbritur për Othmanin radiallahu anhu, për një njeri, për shkak se njihej që ishte i dhënë pas Kuranit, ishte i devotshëm dhe i përulur.